bëhet kjo? Për ta thënë qartë azi. Pse e duan peng, e kanë marrë peng, e pse e kanë uzurpuar, pse e ka uzurpuar Plaren Dreca dhe deputetët e tjerë të majorancës? Sepse, nëse shihni në kërkesën e firmosur nga deputetët e majorancës, njëri prej dëshmitarve, që sot, pra, do të dëshmojnë në të mbledhje të thirrur në mënyrë të një anshme, pa dakordësi nga ana e majorancës, është Arben Gjata. Ju kujtohet që Plaren Dreca ka qenë avokati i Arben Gjatës, është paraqitur edhe në SPAK disa herë për të mbrojtur pra klientin Arben Gjata. Pra, sot po ndodh, ajo që s'ka ndodhur asnjëherë në historinë e komisioneve hetimore, avokati do marrë mbytje klientin. Sot pra vërtetohet edhe njëherë qartazi qëllimi i majorancës për ta dështuar komisionin hetimor, për të mos bërë transparencë, për mbi 200 milion eurot e vjedhura. Ndaj dhe Edi Rama, këtë komision hetimor e kalon në duart e personave që janë subjekt jo për një çështje, po për disa çështje të SPAK-ut. Edhe me akuzë nga SPAK-u. Qëllimi i vetëm i Edi Ramës është mbyllja sa më parë e këtij komisioni, mos bërja transparencë e vjedhjes abuzimit kriminal që ka ndodhur me dy koncesione mbi 200 milion euro. Pyetja që do shtroni ju është çfarë do bëni juve si opozitë? Ne jemi të vendosur që të vijojmë me transparencën e dy komisioneve hetimore. Kemi të dërguar në të njëjtën ditë, pra me datë 11, një kërkesë tek zonja Klotilda Bushka, kryetare e komisionit etikës, sekretariatit etikës dhe procedurave, ku i kemi kërkuar që të heq dënimin, ndëshkimin që ajo i ka vënë deputetëve, të paktën deputetëve, 5 deputetëve antarë të komisionit. Do thoni ju, ajo që e mbledh komisioni brenda ditës për të përjashtuar 24, 25, 26 deputetë të opozitës, pra en blok, a është mbledhur, nuk është mbledhur, duke na hequr dhe të drejtën e ankimimit, deri sot nuk ka mbledhje të zonjës Bushka, dhe nga ana tjetër, ne sot do të dorëzojmë edhe një kallëzim penal për Plaren Drecën, Genci Gjonçaj dhe punonjësit e gardës së Republikës, bazuar në nenin 248 të Kodit Penal, nenin 280, 280